Shikoni këtë ajet, vëllezër. Allahu e ka shkruajt ligje ka bë. Që do të fitoj unë, Allahu thot, unë do të fitoj dhe pejgambert e mi. Vërtet Allahu është i fortë edhe aziz. Shikoni vëllezër, kjo ketë gjurulldije që ka ndodhur në botë. Apo, sidomos për shembull, mu mlejët së ndëzër këtë ulemat e muslimanë, këtë të gjallarë të muslimanë, këtë të afizlarë të muslimanë, këtë të mëtshmi të muslimanëve, edhe me thanë, si ka me fitu feja e muslimanë, si ka marrë dhe njëherë mu realizu hadithi për nga mesam si muslimanë do t'jenë të fort prapë, s'kishin me ditë me thanë gjevapë, s'kishin me ditë. Hint t'i lezo sot ka analiza, për ditë del ka një eshtip, ajo shpia putuzi ka një analizë. Po pse s'ndodh ajo? Allahu ka me bo që ishë aj e ka caktuar. Sa, sa ton ligjerata ka së ndunjohë dhe zë? Me tonelata, tonelata. Pse nuk e zgjidhin problemin? Pse se endë s'ka arë realizimi fjallës Allahu, inë Allahe kawi. Allahu është kawi. A ne përqimë dhe se merë kështu dhe zë? Sa ka pas gjahë sa Muhammedi s.a.s. me fitu Kurëshit? Jo vesh me fitu, pa luft. Shumë më rëndësi, me fitu, sikur që ka fitu Muhammed Islam, përshimu pa luft. Sepse në qabë o kanë haram me luftu. Andaj përshimu, Arab para se me, kër i ka thonë me Islam, unë e ka me morë qabën. O të ka thonë në slajnë. Ka thonë unë ka me fitu qabën. Dhe se Arab janë konë njerëzit që shumë kanë menu, sa to realisht e kemi përmenjë, prodhime s'kanë basë. Këtë veç më kanë menu ato. Këtë në vjale kanë basë takatit. Ato kanë volë me zveti, kanë thonë. Qish ka mundësi ki me thonë, unë e fitoj qabën, e fitoj qabën, unë kam ju në poshtë juve, ato e ditë në shfarin në qorje, na? Na pithoj në skena me të lanë, ki edhe na e besoj në se në qabë e zban mu bo luft, pra e pebeson që kjo e shenjtë, ato ka thonë, qish mundët kjo? Që me thonë, a i di shqipja dhe zërë kjo? Ti mi thonë një hasmit tanë, hiq pa të prej ka me të rëzuhë. Hajde me mbrë, nëse më thukë, kam ushtyje me dorë, tamam, nash të amfitonë edhe pse e unë jam me i forë. A më hitës pa të prejkë, kështu i karallat atë në të bolë, dhe zërë. Mon, ti, se në qapës, guzon me luftu. Ato ka thonë, po qish, na jena këtu, në selajna. E që ka po Allah u gjilë, dhe zërë? E ka që muave të se Medine. Ashtu kanë rrjetë situatat, është bo marveshe e Hudejbjës. E kanë shkel marveshe në Hudejbjës disa prej Arabve, që ka ndodhë, Muhammedi sallallem, ka shku e ka qiru e qabën, ha, pa luft. Ka shku të Arabët, ka thonë, u dërzu. Sepse inna Allahe kawi. Shiko, një histori, andaj, shka e thamë fillim, du të me ledzu historin me svite muslimani. Por shimu njani me thonë, njani e ka rëzu një perandor me kaq kaq ushtri, me kaq kaq mobilizim, me manovra pa e prek. Këmë thonë, kjo së mundet me ndohë. Po ja që Muhammedi s.a.s. mi ka ndodhë. Nuk do më thonë dhe zërë aty që sa prej kur gjo. A i ka bo lufta më herë. Ama në qabës ka bo luft. Në qabës ka bo luft. Pra qabëja Allahut është pushtu prej anës Muhammedi s.a.s. Pra e ka fitu pa dërdë gjak. Këta së mundet dikush. Hajjaji ma vonë, shikoni, e një histori tjetër. Hajjaji pak ma vonë, mi njerë mas 50 viteve. Apo, që ka ndodhë Hajjaji? Ka him problem me një sahabe. Abdullah ibn Zubejri, i cili akon Mekë. I ka thonë dilpi ati, zdal, dil, zdal. Ka thonë zdela, taman. I ka thonë ushtarve rrethon e qabën. I kanë vidhë ato katapultat. E kanë dzegurin e madhë edhe në qabë, rreth qabës. Ta roke Abdullah ibn Zubejri. Që kanë thonë djetarët? Ka thonë bikrimi me matë mëllë që i ka po Hajjaji kundër Abdullah ibn Zubejrit dhe shendrisë e qabës është goditja qabës me gurëzi. Apo? Sepse nuk lejohet hasmi kur tjetë kush do koftaj. Nëse hasmi ka in qabës lejohet me morë. Më thonë prit, në del një pjatë. E del për shëndrijës. Allah nuk e ka mundcu Hajjaji që i ka mundcu Muhammedi s.a.s. Ha? Me gjithë se Hajjaji ka luftu me musliman, me sahabe. Për Allah u për Muhammed sa me ka ndru ligjin. Që që ka ndru ligjin? E ka fitu qabën pa dërë gjak. Apo? E ka fitu qabën pa dërë gjak. Sepse Allah u gjelluala e ka ligjin e tina. Dësirin e ndryshon si të doj. Andaj dhe të lau gjeluara, unë do të fitoj dhe pengamber të mi. E ta një dhe zëmën këtë koha, kemi binje që Allah o dhe përëmë sa më kanë me fitue? Sot këtë koha ku, me miliarda, me triliarda, me fuqi, matë mojë që egziston, me genial të botës, që shkrujnë, e mendojnë, e logikojnë, e shorbejnë, që mësë me fitu mua me samë. A kena binje që kam me fitua jo? Këtu na e testojnë a imanin tonë.
Na duhet me besu se Muhammed e selam dhe feja ati ka me fitu. Mbi ketë këtë logika dhe pare dhe fuqi botrore globale kështu më radhë. E lusi Allahun që Allahut na bëjë atyre që i besojnë pejgamberit tonë alayhi salatu wa salam.